Atëherë nisim këtë mbledhje të kryesisë politike të Partisë Lirisë, e cila në fokus kryesor ka organizimin e konferencës për organizimin e konventës së Tiranës, që do të zhvillohet 26 qershor në orën 19:00 në Akademinë e Arteve. Por më duhet në respektin tuaj gjithë antarëve simpatizantëve të Partisë Lirisë dhe Ish Lësisë, por edhe gjithë qytetarëve shqiptar që të bëj një sqarim publik lidhur me vendimin tim të dieshëm. Ju jeni njohur tashmë me vendimin tim për divorcin. Ky vendim ka qenë më i vështirë në jetën time, por është objektiv dhe nuk është as i rastësishëm dhe as i çastit. Është i motivuar nga ndarjet papajtueshme që lidhen me kauzat e mëdha që u mbroj dhe që janë etike për Shqipërinë dhe për shqiptarët, sot dhe për gjithmonë. Marrëdhëniet tona kanë pësuar një krizë të fortë që nga vendimi i saj si kryetare e LSI-së për djegjen e 19 mandateve që u morën me shumë sakrifica dhe me gjak në një betejë të hapur me koalicionin e madh anti-LSI dhe anti-Meta të 17 majit të prindit 1 dhe të prindit 2. Qëndrimet e vazhdueshme sistematike të saj, krejtësisht në katë të kundërt të kauzave që unë mbroj dhe që krijojnë konfuzion dhe paqartësi në publikun e gjerë, duhet të merrni në fund dhe vendimi im i jep fund çdo paqartësie, dileme dhe stresi sistematik të panevojshëm. Unë mirëkuptoj çdo reagim emocional të gjithkujt, por duhet të jetë shumë e qartë që përgjegjësitë e mia publike janë tepër të gjëra dhe detyrimet e mia lidhen me kontributin dhe sakrificat e qindra mijëra njerëzve që kanë besuar te Ilir Meta. Vendimet e mia duhet të shërbejnë gjithmonë me shumë qartësi për mbushjes kauzave të mëdha dhe realizimit të këtyre përgjegjësive publike tepër serioze. Ky vendim i imi nuk lidhet me rolin dhe raportet me të si grua apo si nën e tre fëmijëve tanë të mrekullueshëm.